Nga e mërkura nuk ka më aplikim për dokumente personale në stacionin policor Prolet, pa caktuar më parë një termin. Rëmoja për ndryshim të dokumenteve personale vazhdon edhe gjatë ditës së sotme, ndërsa përveç këtyre qytetarëve të cilët presin në pikën Prolet, ka edhe në për tjera stacione të cilët presin të ndryshojnë dokumentet personale. Afati i fundit për ndryshimin e dokumenteve personale mbetet ai i njëjti deri më 12 shkur, ndërsa kanë mbetur vetëm edhe 6 ditë për ndryshimin e dokumenteve. Nga dita e nesërme, në stacionin policor Prolet, qytetarët do duhet të caktojnë termin para prak për të marrë dokumentet me emrin e ri të shtetit. Sipas Ministrisë për Punë të Brendshme, nga e mërkura në pikën Prolet do të funksionojnë edhe 14 stacione bazë ku qytetarët do të mund të fotografohen për dokumente personale. Ndërsa nga 12 shkurti do të vendoset edhe turni i dytë për fotografim. Pas kësaj date, letërnjoftimet me emrin e vjetër të shtetit do të jenë të vlefshëm vetëm për përdorim të brendshëm, por me to nuk do të mund të udhëtohet jashtë shtetit. Nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se ky veprim po bëhet për të evituar radhat e gjata. Transformimi bëhet me qëllim që të vendoset terren në vend të kaosit dhe të lehtësohet dhe për shpejtohet marrja e dokumenteve personale për banorët e Shkupit. Qytetarët që tashmë kanë caktuar termin do të kontaktohen nga operatori ekonomik përgjegjës dhe do të ofrohet një termin i ri në një kohë shumë më të shkurtër, thonë mestierash nga Ministria e Punëve të Brendshme.